Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi që Partia Demokratike të mos regjistrohet në zgjedhjet vendore të 14 majit. Shkak është bërë mungesa autorizimit të Lulzim Bashës për Enke Lejda Libeaj. Kur deklarata nuk është sipas përcaktimeve të nenit 64.2 gërma e, në vlerësimin tim do duhej, dhe sipas vlerësimit tim do duhej të nënshkruaj nga kryetari i partisë ose nga ai person i cili ligjërisht i ushtron atributet e kryetarit të partisë, unë mendoj dhe vlerësoj që kërkesa e Partisë Demokratike për të regjistruar si subjekt zgjedhor nuk ka bazë ligjore dhe nuk duhet të pranohet. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike, Indrit Sefa, tha se vendimi i komisionerit shtetëror të zgjedhjeve ishte politik. Sipas tij, Lulzim Basha ka dhënë dorëheqje nga drejtimi i Partisë Demokratike dhe nuk mund të firmosë një dokument tjetër autorizim. Në mënyrë ekstraligjore dhe në mënyrë të çuditshme, komisioneri bashkon dy kërkesa në një shqyrtim me qëllimin e vetëm që të bëj pengesë Partisë Demokratike regjistrimin. Dhe në rast se do kishim një vendimmarrje për të regjistruar Partinë Demokratike, pala tjetër kishte drejt të ankohesh në kasë dhe në kolegj. Edhe kjo është në dëm të Partisë Demokratike. Të gjitha veprimet e komisionerit, të cilat janë ndërmarrë gjatë gjithë periudhe, janë vendime politike. Kreu i komanduar i Partisë Demokratike, Enke Lejda Libeaj, në një reagim në rrjetet sociale tha se vendimi i paralajmëruar i komisionerit të zgjedhjeve është indikuar politikisht nga aktorët politik të interesuar që PD të mos regjistrohet në procesin e zgjedhjeve vendore të 14 majit. Ai e krahasoi vendimin e KQZ-s me ndalimin e opozitës për të marrë pjesë në zgjedhje gjatë kohës së komunizmit, ndërsa sekretari i përgjithshëm Gazmen Bardhi deklaroi se Partia Demokratike do të ndjek procesin në instancat e tjera ligjore. Akuzave të përfaqësuesve të Partisë Demokratike, Celi Bashi u përgjigj se ka zbatuar vetëm ligjin. Ka absolutisht asnjë interes politik apo tjetër veç atij të respektimit nga kushdo, qoftë kjo dhe partia më e madhe opozitës, për të përmbushur detyrimet që rrjedhin nga ligji zgjedhor. Ndaj, do të lutesha që të tregoni gjithë respektin që meriton pozicioni i komisionerit. Të tjetër. Të lutem, të marroj. Absolutisht. Dhe ta qasni këtë çështje ashtu si kurse duhet të qaset në përputhje me përcaktimet e ligjit. Patjetër. Kjo... Pas vendimit të KQZ-s, Partia Demokratike do të ankimoj vendimin në Komisionin e Ankesave dhe Sankcioneve.